Shtëpia me frikshme në botë ku njerëzit gjenden të kthyer përmbys dhe të vdekur. Në qytetin e qetë Ami TV, në bregdetin jugor të Long Island. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ndodhet një vile shkëputur nga shtëpitë e tjera në lagje, me dyer të vogla prej druri dhe një verandë të bukur. Ajo duket një shtëpi e bukur dhe komode për të jetuar, por nuk duhet të mashtroheni nga pamja e saj. Në fakt, shtëpia konsiderohet si shtëpia e horroreve nga banorët e kësaj zone që ka tmerruar njerëz nga brezi në brez. Kjo shtëpi në fakt konsiderohet gjithashtu si shtëpia më e famshme në botë e poshtuar nga fantazmat. Tmerret në këtë vilë kanë shokuar shumë njerëz që e kanë marrë me qira për të jetuar aty. Megjithatë, regjisor të famshëm në Hollywood ka bërë miliona duke realizuar filma për të. Në vitin 1965, Roland de Feo dhe gruaja e tij u zhvendosën në këtë vilë së bashku me 5 fëmijët e tyre. Shtëpia ka përfaqësuar kulmin e një jete plot sakrifica sepse ata kishin investuar të gjitha kursimet e tyre në blerjen e pronës. Familja de Feo vendosi të ndërojë emrin e shtëpisë duke e vënë atë shpresa të mëdha. Për gjatorve të para të 13 nëntorit të vitit 1974, jetët e gjithë antarëve të familjes de Feo ikën nga kjo botë përveç njërit prej djemve. Bashkëshortët de Feo dhe 4 nga 5 fëmijët e tyre u gjetën të vrarë brenda shtëpisë. Ata u masakruan brutalisht nga shtretërit e tyre. Lajmi për shuarin e familjes mori për masa ndërkombëtare, pasi emri i qytetit do të thotë miqësor. Ky emër pra përfaqësonte një farë mënyre shpirtin e qytetit dhe askush nuk do ta kishte imagjinuar se në Amityl do të ndodhte diçka e tillë. Pas ngjarjes, një grup i madh shkencëtarësh, fotografësh dhe hetuesish erdhën në shtëpinë e famshme për të nxjerrë në dritë detajet e para të tmerrshme të krimit. Familja De Feo ishte ekzekutuar që të gjithë nga një shtën me armë në shpinë. Të gjithë antarët e familjes përveç mamas u vranë në shtretërit e tyre dhe u gjetën të kthyer përmbys me fytyra në jastëk dhe krahët e kryqëzuar po në jastëk. Nëna u qullua me plumb në fytyrë e cila u gjet e shpërfytyruar. Misteri deri tani është zgjidhur deri në gjysmë. Të nesërme në 14 nëntorit policia merë 23 vjeçarin Roni De Feo në pyetje, djali madh i mbijetuar dhe i vetmi i masakrës. Roni rrëfeu se ishte ai që kishte vrarë familjen e tij me pushkën që ati e përdorte për gjueti, ku më pas e kishte hedhur atë në lumin prapa shtëpisë. Por një dyshim mbetet ende sot. Të gjithë trupat e tyre u gjetën përmbys me kokë një astëk pa shenja dhune. Si arriti Roni të mos zgjonte vlezrit pas të shtënës së parë, si arriti ai të lëviste në gjumë në të njëjtin moment, policia dyshoi se ai kishte një bashkëpunëtor, por djali e mohoi dhe në fakt në shtëpinë e tmerreve nuk janë gjetur gjumë të tjera përveç atyre të antarëve të familjes. Misteri nuk u zgjidh kur në të vërtetë.